Po qa më thua mua të gje? Po qa më thua të gje mua? Kujti do, marë p***. Po i cop mish me dyshima. Po i pavuk sh*** prapa, a qi si punë prapa? Po ti je një cop pavuk sh*** buti. Je një cop legendë, je p***. Ti do të tesësh, ti komunalja do të varosi. Ti komunalja do të varosi, o legendë muti. Kujti thua atia? Kujti thua atia? Ula aty. Pasaj ula aty, moj edhe shte. Usha, ma legendë. Mos mërë ma me kamurë, për gjeja kurë. Shto duha me Olegen mu? Olegen, u të shto duha? Të shto duha me Olegen? Olegen, shto duha me Olegen? Olegen! Aty, po të shumë që duha me Olegen? Mandi, dhe pje muti! Ule pa, hajde! Mandi, një sekundë të lutëm, hajde pak. Ule aty, zotej, mos më thuaj që pe gojse që nuk jam deliberi jo, dakor? Një sekundë. Dakor. Se par një herë, Gjoqi. Lutem, vetëm pak dherën mbyllenim. Jo, lutem, Gjoqi. Se par një herë, mos duhe ma sekundë. Opi, të lutem, le dhe. Oma, Gjoqi, jo të më thush gjej mua, që umë të s***, nëse kam i gje. Me mua, jo, jo, jo. Unë të pas mirë.